Edhe për 2 muaj të tjerë është vazhduar masa para burgimin ndaj 3 të dyshuarve për agresionin në Banjsk më 24 shtator të vitit kaluar, VT, BS dhe DM. Për Klan Kosovën, kanë përditur Medina Gashi nga gjykata themelore në Prishtinë, të njëjtit i morën 2 muaj para burgim edhe më 21 qershor të këtij viti, kurse në para burgim janë nga 26 shtator i vitit 2023. Më 24 shtator në Banjsk të zveçanit një grup paramilitar në krye me terroristin Milan Radojčić, kishin sulmuar policinë e Kosovës ku pati mbet i vrar rreshteri Afrim Bunjaku. Ndërkohë një bashkëpunëtor i ngushtë i terroristit Milan Radojčić ka vdekur në Kopaonik. 58-vjeçari Aleksandar Grbović ka qenë kolonel ushtarak i ushtrisë serbe, specializuar për shërbimet e inteligjencës. Ai vdiq gjatë një ndeje që po organizojnë në Kopaonik me rastin e ditëlindjes të djalit të terroristit Milan Radojčić. Grbović formalisht ka qenë drejtori kompanisë